Kur një nën më në fund lindi fëmijën e saj të parë, mezi priste ta takonte. Megjithatë, kur mjekët panë se çfarë ajo solli në jetë, ata u tronditën më shumë se kur dhe nuk mund të ndalonin së bërtituri. Phoenix ishte një grua e bukur dhe e lumtur. Ajo ishte 34 vjeç dhe po jetonte plotësisht jetën e saj si një shkrimtare e pavarur. Ajo ishte në gjendje të udhëtonte në përbot, duke bërë punën e saj dhe me të vërtet, kishte qenë në disa vënde të veçanta dhe magjike gjatë udhëtimeve të saj, por më në fund, kishte arritur në përfundimin, saq sa e donte atë mënyrë jetese, kishte një gjë që e donte akoma më shumë, një fëmijë, që të mund të vendosej me partnerin e duhur dhe të krijonin një familje së bashku. Ajo ishte vetëdijshme se ora e saj biologjike po shkonte, dhe se nëse nuk donte të bëhej një nënë e lashtë, ishte më mirë të lindte një fëmijë më shpejt se sa vonë. Për fat të mirë, ajo takoi një burr të quajtur Craig. Ata u bashkuan si një shtëpi në zjarr dhe zbuluan se kishin shumë interesa të njëjta. Ai jetonte në Wisconsin dhe punonte në një fabrikë që prodhonte pjesë makinash. Kishte një punë të vështirë, por Craig e pëlqente atë që bënte. Kështu që Phoenix ishte më se e lumtur dhe u zhvendos në Wisconsin me partnerin e saj të ri. Pas janë 2 vitesh jetese së bashku, ata filluan të përpiqen të lindin një fëmijë. Fatkeqësisht, megjithëse gjërat nuk shkuan aq mirë sa duken, gjatë viteve të ardhshme, Phoenix pati 4 aborte. Ajo ishte në gjendje të ngelesh ta zënë, por duket se ajo kurrë nuk ishte në gjendje ta mbante atë deri në afat të plotë. Ishte me të vërtet një kthesë shkatëruese që vuri një pengesë në planet e Phoenixit. Megjithatë, ajo ishte mirënjohëse që kishte Craigun pra saj. Ai ishte mbështetës dhe i kuptonte shqetësimet dhe hallet e saj, dhe më e rëndësishmja, ai qëndroi me të dhe nuk i ofroi asgjë përveç dashurisë dhe mbështetjes. Kjo do të thoshte për Phoenixin më shumë se sa do të ishte në gjendje të thoshte. Por u kthyen gjërat për çiftin apo ishin të destinuar të mbeten pa fëmijë përgjithmonë? Vazhdoni të shikoni deri në fund historinë për të gjetur përgjigjen. Për të ndihmuar në përballimin e stresit të pamundësisë për të mbetur shtatzën, Phoenix përdori aftësitë e saj të shkrimit të pavarur dhe filloi blogun për njerëzit që kishin vuajtur nga abortet spontane, duke i siguruar asaj një rrugdalje për mendimet, ndjenjat, emocionet dhe opinionet e saj. Ndërsa u dha njerëzve që kishin pësuar tragjedi që të ngjashme, një vend për të mos u ndjer vetëm, por një ditë, vetëm pak ditë pas ditëlindjes së saj të 38, Phoenix zbuloi se ishte përsëri shtatzën. Si ajo, ashtu dhe Craig ishin të kënaqur, por të shqetësuar për lajmin, por këtë herë ajo do të bënte gjithçka që mundej për të siguruar që foshnja të mbijetonte. Sapo u sigurua se ishte shtatzën, ajo shkoi në spital për këshilla nga mjekët. Ishte ende shumë herët për ndonjë skanim, megjithëse ata mund të konfirmonin shtatzënin përmes testeve. Ata i than Phoenixit të gjitha llojet e medikamenteve, vitaminave dhe suplementeve për të ndihmuar foshnjën të kishte një shans më të mirë për të mbijetuar. Me kalimin e ditëve, Phoenix dhe Craig mbeten në një gjendje vigjilence. Megjithëse Craig i thoshte vazhdimisht gruas së tij që të pushonte dhe t'i merrte gjërat lehtë, pasi çdo stres mund të shkaktonte një tjetër abort. Phoenix u përpoq të qëndronte paqësorë dhe të mos lejonte që shtatzania t'i dështonte, dhe zbuloi se blogu i saj me shkrim e mbante atë në një nivel të barabartë. Tani më kjo ishte shtatzania më gjatë që Phoenix kishte mbajtur ndonjëherë. Ajo ishte 15 javë. Gjatë shtatzanisë së saj të dytë, të tjerët kishin humbur të gjithë. Para se kohe, por ndërsa ditët u kthyen në javë dhe java kaloi ngadalë, ajo dhe Craig i lejuan vetes të ndjenin diçka që nuk e kishin ndier kurrë që nga shpresa e tyre e parë shtatzanisë. Phoenix shkoi në spital për skanim, dhe ndërsa ushtri në shtrat, shpresonte që doktori t'i hidhte një sy dhe t'i konfirmonte se gjithçka po shkonte siç duhet. Kjo shtatzani sigurisht që ndihej ndryshe nga të tjerat, me pozitivitet dhe me siguri më e lumtur, ose ndoshta kjo ishte e gjitha vetëm në kokën e saj. Sido që të jetë, Phoenix do të pësonte pak pengesa sapo doktori filloi të skanonte. Duke parë në ekran, doktori filloi të rrudhte vetullat. Ishte qartë se foshnja ishte gjallë, pasi ajo e kishte ndier të lëvizte një 2 herë. Kaluan rreth 14 javë gjysmë, që kur ajo mbeti shtatzën, kështu që kishte filluar të arrinte në këtë pikë, por diçka në lidhje me mënyrën se si mjeku kishte një pamje të shqetësuar në fytyrën e tij, e shqetësoi Phoenixin. Ajo e pyeti se cili ishte problemi, por doktori vetëm e shikoi dhe i tha të mos shqetësohej. Ndërsa fjalët e tij dukeshin qetësuese, ato nuk e qetësuan as pak Phoenixin. Doktori përfundoi skanimin dhe i tha Phoenixit se mund të pastrohej.
Ajo e pyeti nëse mund të kishte një printim të foshnjës, por doktori duke pak i tronditur dhe e bëri një lloj justifikimi që makina nuk po funksiononte siç duhet. Kjo vazhdoi të ngrite flamuj të kuq për Feniksin. Ajo kur nuk ishte dëgjuar që kjo të ndodhte më parë. Pse nuk mund ta shihte fëmijën e saj? Çfarë nuk shkonte? Megjithatë, doktori u shmang çdo pyetje dhe u largua nga dhoma sa më shpejt që të mundej. Me të mbërritur në shtëpi, Feniksi tregoi Craig gjithë historinë e çuditshme. Ai e dëgjoi me një vrull në fytyrë dhe përqafoi, duke thënë se ndoshta ajo ishte thjesht paranojake dhe ishte paksa e shqetësuar. Derisa Feniksi e dinte se çfarë pa, ajo filloi të mendoj se Craig kishte të drejtë. Ndoshta ajo ishte thjesht paranojake. Shtatzënit nuk i kishin dalë kur mirë në të kaluarën. Ndoshta ajo thjesht po kërkonte shenja që nuk ishin aty dhe kështu shtatzënia vazhdoi. Fëmia u rrit dhe u rrit dhe theu rekordin e 15 javëve, duke sikur ky foshnjë do të mbijetonte dhe do të lindte. Ajo nuk guxonte as të përshpëriste fjalë, por zemra e Feniksit ishte plot shpresë. Foshnja dukej aktive dhe mjekët vazhduan t'i thoshin asaj se po zhvilloi pothuajse në mënyrën e duhur. Ata nuk e lan kurrë të shihte një foto të lëkurës së saj, por arriti në atë pikë ku Feniks dhe Craig as nuk donin ta shihnin në rast se ata lidheshin shumë dhe ndodhte më e keqja. Më në fund, megjithse erdhi dita që Feniks të lindse, ajo dhe Craig mbërritën herët në spital dhe gjetën rrugën për në ginekologji. Së shpejti, ata ishin të emocionuar dhe të gëzuar që më në fund ishin atje dhe së shpejti do të mund të mbanin fëmijën e tyre. Megjithse Feniks ishte pak i mërzitur kur zbuloi se dy mjekët e zakonshëm që do të bënin seksionin cezarian dhe do të lindnin fëmijën, përderisa e dinin se çfarë po bënin dhe fëmia doli shëndetshëm. Atëherë kjo ishte ajo që kishte rëndësi. Feniks mbajti dorën e Craigut, ndërsa anestezia e qetësoi dhe ajo ra në gjumë. Ajo buzëqeshi ndërsa syt i mbylli. Kur ajo do të zgjohej, ata më në fund do të ishin të gjithë një familje e madhe e lumtur. Ajo nuk e dinte se kishte një kthesë të fundit në histori. Mjekët filluan shpejt të punojnë, duke bërë një prerje dhe duke u hapur ngadalë. Deri në barkun e Feniksit, ata punuan shpejt dhe me efikasitet. Ata e kishin bërë këtë 1 milion herë më parë. Ky ishte vetëm një operacion rutinë. Por ajo që pan mjekët kur më në fund zorën foshnjën jashtë, i tronditi dhe e mbetën gojë hapur pas maskave të tyre kirurgjikale. Madje njëri prej tyre lëshoi një ulërim, e cila edhe pse jo profesionale, ishte plotësisht e kuptueshme, duke marrë parasysh se çfarë ishte ajo që i përshëndeti syt. E shihni foshnjën që sapo e kishte marrë nga barku i Feniksit, nuk ishte krah. Gjithçka tjetër ishte zhvilluar ashtu siç duhej. Megjithatë foshnja nuk ishte gjymtyrë të sipër, për të folur se rezultati ishte një fëmijë me pamje të çuditshme. Fatmirësisht, foshnja ishte e shëndetshme në çdo mënyrë tjetër. Mjekët ishin shumë të shqetësuar për ta paraqitur fëmijën te Feniksi, kur ajo të zgjohej si do të reagonte. A do të zmbrapset nga fëmia? A do të shikonte ajo dhe do ta lëshonte një ulërim ashtu siç bën mjekët? E po, fatmirësisht, Feniks hodhi sy tek foshnja e saj dhe buzëqeshi. E sigur që nuk ishte normale dhe të mos kishte krah, sigurisht që do të ishte një sfidë për të në jetë, por për Feniksin, ai ishte fëmia më i bukur në botë. Ajo tani e kuptoi pse mjekët nuk e linin kurrë të shihte një skanim. Nuk ishte gjitha në imagjinatën e saj, kishte një lloj problemi, por pavarësisht gjithë shqetësimeve dhe gjithë stresit dhe mendimeve, gjatë gjithë shtatzanisë, ajo do ta bënte të funksiononte dhe ajo dhe Craig do të donin djalin e tyre të porsalindur, sikur të mos kishte asgjë të keqer me të. Pra, tani që mbaroi historia, çfarë menduat për këtë histori të pabesueshme? Si do të kishit reaguar nëse do të kishit kuptuar se fëmia juaj do të lindte të pakrah? Si gjithmonë, na pëlqen të dëgjojmë nga ju, prandaj sigurohuni që të lini mendimet tuaja në seksionin e komenteve më poshtë.